Ndonse edhe sot, tregtarët ambulante bllokuan bulevardin Kërse Mirësirkov, kryetari i qytetit të Shkupit mbetet në qëndrimin e njëjtë, që tregtarët të shesin brenda në bytpazar. U bëj thirrje shitësve që këto ditë i kanë bllokuar rrugët dhe trotuaret, ta pranojnë ndihmën tonë dhe të vazhdojnë punën në kuadër të pazarit duke përfituar nga oferta jonë. Shilegov gjithashtu shtoi se tregtarëve u është mundësuar përdorimi i stendave falas për 2 muaj. Tregtarët në treg dhe shitësit në çarshi rregullisht paguajnë për tezgat dhe dyqanet, ndërsa shitësit në tezgat e egra edhe nuk duan të paguajnë, edhe duan të mbajnë vendet më ekskluzive për të shitur. Janë 130 tezga të lira që mund të përdoren, deklaroi Shilegov, por tregtarët ambulant vazhdimisht deklarojnë se janë rreth 400 shitës të cilët kërkojnë zgjidhje. Na ka thonë që i ka tezga të lira në pazar, mos ka tezga të lira në pazar, veç janë të në rejtë. Që ajo problemi? Gjithse jemi, do me thonë, në afer 400 veta. Na nuk jem të lip prej atinve që të nabojnë diçka pa mundshme. Jem të lip zgjidhje. Do me thonë, të nabojnë një zgjidhje se na s'kem ku shkojmë. Është do me thonë, fati jonë ka metë në durët e timve, mirë po ato nuk janë të e kuptu që në kanë leon kur kënë hisë. Për pothuaj se një javë, tregtarët ambulant që shesin në njërin kratë të bulevardit Kërste Petkov-Misirkov në Shkup, po e blokojnë të njëjti në shenjë revolte për vendimin e qytetit të Shkupit për t'i larguar nga aty.